Thuhet se dy oficerët e skuadrës Shqiponia, shtetasi me inicialet NH, i cili tashmë është në akuzë zyrtare për vrasje në tejkalim të kushteve të vetëmbrojtjes, si dhe kolegu i tij, kanë marrë detyrën në orën 21:30 të datës 7 dhjetor. Pasi kanë bërë instruktazhin në drejtorinë e policisë së Tiranës, janë nisur për në drejtim të territorit të komisariatit nr. 3 dhe kodi i tyre ishte Shigjeta 3. Si pas planizimit të bërë nga ana e drejtorisë së policisë së Tiranës, rezulton se dy oficerët e patrullës, pra të forcës Shqiponia, ishin të pajisur, pra kishin si armatim armën pistolet, si dhe antiplumbin, por nuk ishin të pajisura me kamera të trupit. Dhe kjo konfirmohet zyrtarisht si pas libër planizimi që është sekuestruar nga ana e prokurorisë së Tiranës. Bëhet fjalë për librin e planizimit të shërbimit për Shigjetën 3, pra si kurse theksova, ky ishte kodi që mbanin oficerët e policisë. Ata janë zhvendosur në rrugën Dritan Hoxha në afërsi të Laprakës dhe një moment kanë ndaluar për verifikim një automjet që vinte nga rreth rrotullimi i Shqiponjës për në drejtim të Zogut të Zi. Teksa po kryenin verifikimet për këtë automjet, i cili në fakt ende nuk është identifikuar nga ana e prokurorisë së Tiranës, kanë konstatuar, thuhet, një dosje, një djalë të ri i cili rrinte i mbështetur pas një muri. Në këtë moment, njëri nga oficerët e policisë dhe konkretisht kolegu i oficerit tashmë në akuzë i ka bërë thirrje personit në fjalë të ndalonte: "O djali, ndalo pak." I është drejtuar ai personit i cili qëndronte i mbështetur pas murit. Në këtë momente, personi i cili më pas u identifikua si Klodian Rasha dhe që mbeti i pajet, është larguar. Në këtë momente, thuhet në dosjen e prokurorisë, dy oficerët e policisë janë ndarë në dy drejtime të ndryshme dhe kanë filluar ta ndjekin atë. Konkretisht, në orën 01:09 minuta të datës 8 dhjetor, është njoftuar në sallën operative se po ndiqet një person i cili nuk po i bindej urdhrit të policisë. 3 minuta më vonë, konkretisht në orën 01:12 minuta të poksaj date, është kërkuar ambulanca, thuhet në sallën operative, por nuk janë dhënë sqarime se përse është kërkuar kjo ambulancë. Në orën 01:14 minuta, pra 2 minuta më vonë, është informuar se është përdorur arma e zjarrit në drejtim të personit i cili nuk po i bindej urdhrave të policisë. Zyrtarisht në dosjen hetimore të prokurorisë së Tiranës, të cilën News 24 e disponon, thuhet se oficeri i skuadrës Shqiponia ka qitur nga arma e tij e shërbimit 2 plumba. Njëri nga plumbat e ka goditur viktimën Klodian Rasha në anën e djathtë të shpinës, pra ka plumbin nga mbrapa para dhe më pas i ka prekur zemrën duke i shkaktuar vdekjen e menjëhershme. Ndërkohë plumbi i dytë ka bërë rigoshet dhe ka goditur shkarazjatën në kokë. Gjithashtu viktima sipas dosjes hetimore rezulton se ka dërmishtje në anën e djathtë të ballit si dhe në pjesën e hundës. Megjithatë, duke qenë se prokuroria ende nuk ka akt ekspertizën përfundimtare, nuk ka përcaktuar se për cilat arsye i ka këto dërmishtje në fytyrë. Ndërkohë sa i përket mekanizmit të ngjarjes, rezulton se oficeri në akuzë deklaron se në momentin që ka konstatuar personin i cili kishte dal jashtë orarit të përcaktuar, pra si pas orës policore, jashtë orarit të 22 të mbrëmjes, i ka bërë thirrje të ndalohej sepse donin ta pyesin për arsye sa i ndodhej jashtë. Në këtë moment, thot ai, ai filloi të largohej me vrap dhe po më kërcënonte se do të qelloj me armë, pra ka përdorur fjalën armë. Për këtë arsye, duke parandier rrezikun, ai ka qelluar dy herë, thot oficeri i policisë në drejtim të tij, jo me qëllimin për ta vrarë, por për ta detyruar atë të ndalohet. Oficeri i policisë pretendon se ka qelluar në pjesën e poshtme të gjymtyrve, megjithatë, ndryshe nga sa pretendon oficeri i policisë, pra i skuadrës Shqiponia, rezulton se Klodian Rasha është qelluar pikërisht në anën e djathtë të shpinës, pra në shpatull, dhe plumbi i ka prekur zemrën. Ndërkohë që për efekt të hetimit, prokuroria e Tiranës ka sekuestruar të paktën 5 kamera sigurie të bizneseve të ndryshme, nga këtu rezultojnë të gjitha lëvizjet e personave të dyshuar. Por ajo që në fakt do të jepte zgjidhje dhe do të jepte pyetje, përgjigje çdo pyetje
apo pikpyetje që mund të ngrihet me këtë ngjarje, pikërisht kamera e trupit të oficerit të oficerëve të policisë dhe të skuadrës Shqiponia, rezulton se asnjëri prej tyre, pra si oficeri në akuzë ashtu edhe kolegu i tij, nuk kanë qenë të pajisur me kamera të trupit. E gjithë dinamika e ngjarjes është përcaktuar nëpërmjet kamerave filmike dhe pamjeve të sigurisë nga bizneset e ndryshme. Megjithatë, e gjithë ky mekanizëm është rindërtuar nga ana e prokurorisë së Tiranës. Duhet theksoj edhe një detaj tjetër. Policia deklaroi se disa metra larg trupit ku gjeti pajet Klodian Rasha kishte sekuestruar një armë zjarri të llojit pistolet, por deri më tani nuk është përcaktuar nëse kjo armë i përkiste viktimës Klodian Rasha, përderisa është gjetur në një distancë disi të largët nga trupi i viktimës, por nga ana tjetër duhet theksuar se nuk ka dalë, pra nuk është përfunduar akti i ekspertimit balistik për këtë rast. Ndërkohë, nga ana tjetër duhet theksuar se vdekja e shtetasit Klodian Rasha është deklaruar zyrtarisht në orën 01:23 minuta të datës 8 dhjetor nga ana e mjekëve të spitalit të traumës, të cilët kanë mbajtur edhe proces verbalin përkatës. Megjithatë, është deklaruar se ai ka mbritur i pajet në ambientet e spitalit dhe nuk ka patur asnjë mundësi që të ndërhyje për ta shpëtuar atë. Kjo është gjithë dinamika e ngjarjes. Pritet që nesër oficeri i skuadrës Shqiponia të dalë përpara gjykatës së Tiranës për mas sigurie. Ai mohon të ketë kryer një vrasje në tejkalim të kushteve të vetëmbrojtjes, pretendon se ka qenë në shërbim dhe ka vepruar në proporcion të drejtë me sulmin, pra me agresivitetin e sulmit që i vinte, sepse ka patur dyshime të forta se personi që ai ndiqte mund të ishte i pajisur me armë, por nga ana tjetër prokuroria argumenton se ky version dhe ky pretendim i oficerit në akuzë nuk qëndron përderisa sipas ligjit për përdorimin e armëve të zjarrit, por edhe rregullorëve të dalë në zbatim të këtij ligji, duhet që një oficer policie mund të kundërpërgjigjet me armë vetëm kur sulmi është në proporcion të drejtë. Pra në momentin që Klodian Rasha do të kishte qenë i armatosur dhe do të kishte qelluar në drejtim të oficerit të policisë, vetëm në atë rast thot ligji për përdorimin e armëve të zjarrit, oficeri i policisë duhet të qellonte fillimisht në ajër, më pas në pjesën e poshtme të trupit, pra tek gjymtyrët e poshtme nga këmbët, dhe nëse ai vijonte sulmin në mënyrë frontale, do duhet ta qellonte në drejtim të tij. Në rastin konkret, kjo dinamik nuk është ndjekur, pra kjo rregullore nuk është zbatuar. Oficeri i skuadrës Shqiponia ka qelluar mbi trupin e Klodian Rashës duke i shkaktuar vdekjen. Plumbi vendimtar e ka kapur Klodian Rashën në shpinë dhe i ka prekur zemrën duke i shkaktuar vdekjen. Këto janë të gjitha detajet. Megjithatë, shumë kamera të sigurisë ende nuk janë zbërthyer nga ana e prokurorisë sepse janë dërguar në laborator për të kqyrur, sepse disa prej kamerave janë të një modeli të vjetër dhe do duhet kohë për të bërë edhe kqyrjen e tyre dhe zbërthimin dhe për të kuptuar edhe më qartë dinamikën e kësaj. Mirë, Klodi, nga ana tjetër, gjykata ka komunikuar masat e arrestit për Emiliano Shullazin, Luftareqin dhe Viktor Ymerajn. Nëse mund të japësh të tjera detaje?